Shikues të nderuar, selam aleikum, mirë se takohemi në këtë fundjavë për të realizuar së bashku kolazhin javor në cilin ne tashmë kemi bërë gati për mbledhjen që t'ju sjellim të gjitha emisionet të cilat u transmetuan dhe u realizuan në PIS TV gjatë kësaj jave. Po e fillojmë emisionin me emisionin e parë të së hënës pra besimin ndërmjet arsyes dhe bestit nive. Me çrast Hoxha Gim Bekiri foli për besimin në melekët, librat dhe pejgamberët. Ishte pra kjo tema e cila filloi këtë javë, ndërsa unë ju ftoj që së bashku të shohim edhe përmbledhjen e parë. Melaqet nuk janë kryeneç ndaj adhurimit dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, i nështrohen Zotit, adhurojnë Allahun, i përkulen Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe nuk lodhen nga kjo, wala yastahsirun, nuk lodhen nga kjo. Nuk janë sikur se njerëzit të cilët nëse bëjnë ndonjë adhurim të caktuar, më thonë lodhen, sepse natyra e njerëzit është e tillë. Kurse melekët, Allahu i ka krijuar të tillë që nuk dorzohen dhe nuk heqin dorë nga adhurimet e shumta që i bëjnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë yusabbihun al-layla wan-nahar. Melaqet e madhrojnë Allahun subhanahu wa taala natë e ditë pa ndërprerje, wala jefterun, dhe nuk mërziten. Do të thonë nuk mërziten dhe nuk lodhen nga dhe nuk bezdisen faktikisht nga adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Në një hadith shumë interesant pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë qielli rrënkon dhe ka të drejtë pse rrënkon. Për arsye se nuk mund të gjesh një vend në qiell, më thon sa katër gishta, e të mos jetë aty ndonjë melek duke qëndruar në këmb, më thon si adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala, apo ndonjë melek tjetër duke qëndruar në ruku, duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala, apo ndonjë melek tjetër duke qëndruar në sejdë, më thon pa ndërprerje. Më thon parafërsisht kjo botë e fshehtë për të cilën e ka treguar Allahu subhanahu wa taala, po edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thon përbën shtyllën e dytë të besimit. Secili besimtar e ka për obligim që të besojë në ekzistimin e këtyre krijesave. Do të thon pika e parë të besojmë në ekzistimin e tyre. Pika e dytë është të besojmë ato melek që i njohim me emra, sa ato janë shumë me numër. Mirë, po vetëm disa prej tyre i njohim me emra. Për numrin e tyre nuk e di askush tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thot wala ya'lamu junud rabbika illa hu. Nuk e di ushtrinë Allahut askush tjetër përpos ti. Besimi në librat e Allahut subhanahu wa taala gjithashtu thon ngërthen në vetë disa çështje. Pikë së pari, besimi se Allahu subhanahu wa taala ka zbrit librat e tij në tokë, do të thon për t'i udhëzuar njerëzit. Për shkak se Allahu subhanahu wa taala për shkak mëshirës së madhe të tij, një herë krijoi njeriu dhe i dha mendjen që t'i logjikoj gjërat. Dhe nuk e lam më kaq, vetëm me këtë ndihmë, por se i dërgoi, do të thon pejgamber. Nëpërmjet pejgamberve Allahu subhanahu wa taala ju dërgoi njerëzve libra në mënyrë që pas vdekjes së pejgamberve ata sërish të kenë një pishtar i cili do t'i udhëzojë dhe do t'i mbajë ata në rrugën e drejtë. Pra, të besojmë se Allahu subhanahu wa taala ka zbrit libra. Kjo është, domethënë, çështja e parë. Çështja e dytë është të besojmë ato libra për të cilat Allahu subhanahu wa taala na ka treguar. Ne besojmë se Allahu ka zbrit libra. Dhe e dyta, i besojmë të gjitha ato librat për të cilat na ka treguar Allahu subhanahu wa taala. Besojmë se Allahu subhanahu wa taala ju ka dhënë fletushka, Ibrahimit alayhis salam ju ka dhënë fletushka dhe Musait alayhis salam, suhufi Ibrahim dhe Musa që përmendet në surën A'la. Pastaj besojmë se Allahu subhanahu wa taala ja ka zbrit Musait alayhis salam një libër të quajtur Taurat. Dhe në shumë vende në Kur'an, dhe në përmendet Allahu subhanahu wa taala këtë fakt. Gjithashtu besojmë se Allahu subhanahu wa taala i ka zbrit Davudit alayhis salam librin e quajtur Zebur. Po atëna Davude, Zebura. Do të thonë Davudit ja kemi thënë Zeburin. Pastaj besojmë se Allahu subhanahu wa taala i ka zbrit Isait alayhis salam librin e quajtur Injil. Do të thonë dhe gjithashtu besojmë do të thonë se Allahu subhanahu wa taala i ka zbrit librin e fundit Kur'anin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili Kur'an, do të thonë, është në duart tona sot e kësaj dite. Këtë libër
Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë mbizotrues ndaj librave të tjerë. Duhet të besojmë të gjitha ata pejgamberët të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala i ka përmendur në Kur'an. Të besojmë të thonë me emra, edhe pse numri i tyre është shumë i madh. Sipas një hadithit, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se numri i pejgamberëve të Allahu subhanahu wa ta'ala është 124.000. Mirë po, vetëm disa prej tyre, Allahu subhanahu wa ta'ala i përmendi në Kur'an. E ka përmend Ademin a.s., Nuhin a.s., Ibrahimin, Musajin, Isajin, Davudin, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ka përmend Shuaibin dhe shumë të tjerë. Dhe ne këta i besojmë, ashtu siç na ka treguar Allahu subhanahu wa ta'ala, për arsye se në një farë mënyre, besimi në pejgamberët Allahu subhanahu wa ta'ala, për ne është një çështje e fshehtë, një çështje e gajbit që ne nuk e kemi përjetuar. Edhe pse nuk ka qenë gajb për shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe për popujt e ndryshëm të cilët kanë jetuar në të njëjtën kohë me pejgamberin Allahu subhanahu wa taala, mirëpo për ne, pasi që do të thon nuk kemi jetuar në ato kohë të vjetra, është një çështje e gajbit dhe në një farë mënyrë besimi në pejgamberin Allahu subhanahu wa taala është e lidhur ngushtë me besimin në Allahun subhanahu wa taala, i cili na ka treguar nëpërmjet Kur'anit se kanë ekzistuar këta njerëz të cilët kanë pas një mision të caktuar, ai ka qenë thirrja e njerëzve në besimin, thirrja e njerëzve në besimin e drejtë. Prej këtyre pejgamberëve më të zgjedhurit kanë qenë Nuhi, Ibrahimi, Musaj, Isaj dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, që ndryshe quhen edhe ulul azm, pejgamberët e vendosur të cilët kanë pas peripeti të ndryshme në davetin e tyre, në thirrjen e tyre që u kanë drejtuar njerëzve për të shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër kur të dalin përpara Allahut subhanahu wa taala. Dhe s'ka dyshim se më i zgjedhur i prej këtyre pesëve është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është krijesa më e dashur e Allahut subhanahu wa taala dhe është zotëriu i të gjithë bijve, më thon është zotëriu i të gjithë bijve të Ademit. Të martën, duke filluar nga ora 20, erdhi emisioni duke kërkuar përgjigje. Me çrast i ftuarin Hoxha Leudin Abazi u dha përgjigje të gjitha atyre pyetjeve që ju kishit dërguar në redaksin tonë, si dhe në email adresën pyetja@servisgs.com. Pyetjet ishin nga më të ndryshme dhe mjaft interesante. Të shohim përgjigjet e tyre. Vërtet do thotë çështja e faljeve të namazeve në kohën e vet është një problematik mjaft komplekse, posaçërisht do thotë në kohën tani do thotë kur shumë njerëz janë do thotë në marrëdhënie pune në shkollë e kështu me radhë, dhe posaçërisht në kohën e dimrit kur kohët e namazeve janë shumë të afërta dhe shumë njerëzve, shumë besimtarëve ju bie që namazi i drekës i kindis madje edhe namazi i akshamit që detyrohen ta falin aty ku punojnë. Nëse është mundësia do thotë të bëhet falja në vendin e punës, atëherë kjo duhet gjithsesi të bëhet, për arsye se namazi e ka kohën e caktuar dhe besimtari duhet t'i përmbahet asaj kohe dhe nuk duhet të neglizhojë këtë, qoftë edhe për ndonjë arsye, domthonë se ka punë apo do thotë koha vendi ku duhet ta fal namazin, do thot nuk është shumë i përshtatshëm e kështu me radh, duhet njeriu do thot t'i gjej rrugdalje vetes. Edhe ata njerëz, ata djem apo vajza që janë në përshkolla, duhet i bëjnë vetes një zgjidhje që tentojnë do thot brenda mundësive të gjejnë ndonjë vend të posaçëm, qoftë edhe jashtë shkollës në një çështë do thot oborrit shkollës, apo ndonjë vend do thot nëpër klas kur janë klasë e lira e kështu me radh, bile spaku do thot ta fal namazin e farzin e drekës apo farzin e kindis, që nëse numërohet do thotë në llogari të minutazhit, ajo nuk shkon më shumë se 4-5 minuta, prandaj duhet njeriu do thotë tentoj do thotë të gjej kohë të përshtatshme dhe vend të përshtatshëm që t'i fal do thotë namazin do thotë në kohën e vet. Mirë po, nëse në ndonjë rrethan të caktuar nuk ka mundësi asesi do thotë ta bëj kët, atëherë është lehtësimi të bëj bashkimin e namazeve që drekën edhe kindin ta fal do thotë në qoftë në kohën e drekës apo qoftë në kohën e kindis, edhe mund do thotë arsyetohet në këto rrethana. Mirë po, kjo mos më qenë do thotë për ditëshmëri e këtyre njerëzve që janë në marrëdhënie pune apo në shkollë. Çështja e leximit të Fatihas në namazin e xhenazës është një problematikë që është diskutabile edhe tek dietarët e vjetër.
e shohim do thot në medhebin Hanefi edhe te Maliki gjithashtu, leximi i Fatihas do thot nuk kërkohet edhe nuk është i lejuar do thot në namazin e xhenazës, kurse në anën tjetër medhebi i Shafive dhe i Hambelive është se ajo është obligative të këndohet, të lexohet do thot gjatë namazit xhenazës, dhe e shohim do thot të dy këto mendime mbështeten në disa argumente që në vetvete janë do thot të qëndrueshme, sikurse që mbështeten dietarët Hanefi në thënien e Abdullah ibn Mesudit, do thotë një nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili tregon se i dërguari i Allahut nuk ka saktësuar, do thotë se çfarë duhet këndohet në namazin e xhenazës, dhe namazi i xhenazës në vetvete është lutje, është dua, nuk është namaz sikurse namazet e tjera, prandaj nuk është e nevojshme të lexohet do thotë Fatihaja sikurse që është e nevojshme të lexohet ajo në namazet e rregullta. Pastaj gjithashtu mbështeten edhe me një hadith që Abdullah ibn Omeri, një nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në një rast kur e ka falur namazin e xhenazës, nuk e ka kënduar do thot Fatihan. Edhe nuk ka kënduar fare do thot ndonjë pjesë nga Kurani. Kurse dietar të tjerë që mbështeten apo lejohet thonë se është obligative leximi Fatihas, mbështeten në disa disa hadithe të përgjithshme ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se nuk ka namaz pa lexuar Fatihan, dhe thonë se përderisa namaz xhenaz është namaz në vetvete, atëherë patjetër duhet lexuar Fatihaja. Pastaj gjithashtu tregohet edhe një sahabi Abdullah ibn Abbasi, i cili tregohet do thotë në koleksionin e Buhariut, i cili me një rast do thotë ka fal namazin e xhenazës dhe ka lexuar do thotë Fatihan me z. Edhe kur e ka përfunduar ka thënë e lexova me zë që tua tregoj se kështu kërkohet apo kështu duhet të falet namazi i xhenazës. Prandaj kemi do thotë mendime dhe pa u futur në elaborimin e qendrimit më të saktë themi se përzgjedhja më e drejtë do të ishte se nuk është obligative leximi i Fatihas ashtu siç kanë thënë do thotë dietarët Hanefi, dietar Hambeli dhe Maliki, për arsye se kemi raste nga shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam të cilët nuk e kanë lexuar gjatë namazit të xhenazeve, mirë po në anën tjetër edhe vrem se edhe argumentet e përgjithshme, edhe vet praktika e shumë sahabëve vrem se ata e kanë lexuar, atëherë themi se ndoshta leximi i Fatihas është më i drejtë. Fatkeqësisht shumë njerëz që nuk ja dojnë të mirën islamit tentojnë do thotë duke paraqit këtë fe si një fe do thotë e ashpër, një fe do thotë shumë e rrezikshme, tentojnë do thotë në këtë formë të bëjnë një kundër propagandë ndaj asaj atij realiteti që në cilën thret Islami dhe në cilën do thotë ka thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 15 shekujve. Ne e shohim vet i dërguari Allahut lavdërimi dhe paqja qofshin mbi të, ka qenë një njerëz paqëdashës dhe e shohim do thotë vazhdimisht është e vërtet do thotë se ka marr pjesë nëpër luftra, nëpër betejë. Mirë po, rastet kanë qenë vetëm atëre kur është detyru, i dërguar Allah është përzën, dhe thot, nga vendlindja e ti, nga adheu e ti, është persekutu, janë bërë shumë të këqia, dhe nuk kanë dërmarë, dhe thot, hapin e reagimi, dhe thot, me luft, vetëm se atëre kur ka qenë i detyruar në mbrojtjen e vetës, dhe thot, dhe pasurisë muslimanve dhe në mbrojtjen, dhe thot, e shëqërisë islame në përgjësi. Prandaj, edhe në këto raste e shohim vetë i dërguar e Allahut para se të fillonte apo të nisej do thot në pjesëmarrje në këto betejë, e shohim fjalimet me cilat i këshillonte do thot muslimanët ishte që mos të vrasin pleqit, mos i vrasin gratë, mos i vrasin fëmijët, mos i shkulin pemët, mos bëjnë do thot vepra me cilat do thot tregojnë arrogancë dhe ashpërsi, por do thot të jenë do thot me një fjalë do thot morali i luftës dhe ato konventa të cilat sot e tërë bota thret do thot i dërguar Allahut i ka caktuar para 15 shekujve dhe nuk mbajnë tash edhe tani do thot nuk ka ndoshta ndonjë luftë në cilën do thot janë para pa dhe janë praktiku këto kritere ashtu siç i ka praktikuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në edhe gjatë betejave të cilat i ka realizuar atë botë. Prandaj duhet ta kemi parasysh se e tëra ajo çfarë thuhet është akuzë ndaj Islamit.
të mërkurën mbrëmë, pa të trastin që të ndiqni misionin refleksione kuranore, me qërast Hoxh e Krem Avdiu ka folur për ajetet 71 dhe 72 nga surja Merjem. Për më shumë, juftoj që të ndjekim për mbledhjen dhe më pas të rikthejmi në studio që t'ju sjellim edhe për mbledhjen tjetër. Të ardhmen e paralajmëron Kur'anin në mënyrën më të mirë dhe ne kur i dëgjojmë ose kur i lexojmë paralajmërimet kuranore, nuk në ngelet as edhe hapësira më e vogël për më dyshje. Për derisa në jetën tonë të përditshme, kur shohim ndonjë njeri se po përpiqet që të paralajmëroj ose të parashikoj të ardhmen e kështu me radhë, e para gjë e cila vije në mendjet tona është se ky njeri ndoshta është mashtrues. Ky njeri, me një fjalë, e shikojmë me sy të dyshimit, për arsye se e dim se njeriu nuk ka mundësi, nuk ka arritur akoma as që do të arrijë ndonjëherë që ta tejkaloj dimensionin e kohës dhe ti paraprij kohës dhe ngjarjeve. Sidoqë që tjetë, Kurani në mënyrë shumë të drejtë për drejtë dhe shumë parimore e paraqet botën tjetër, atë për cilën neve në asnjë mënyrë nuk mund të arrijmë deri te informata, deri te njohurit, as me eksperimente, as me formula, as me ekuacione, e as me shqisa. Pra, qëndrimi jon ndaj ekzistencës së botës tjetër, pastaj, atyre që do të ndodhin në botën tjetër, momenteve të saj, qëndrimi jon do të jetë vetëm qëndrimi i njeriut, të cilit i thuhet se do tjetë kështu dhe kështu dhe kështu, ndërsa ky e pranon atë me besim. Vetëm duke besuar, jo duke kërkuar që ta prek, ose ta shikoj, ose të eksperimentoj. Në ajetin 72, e jep një sëqarim, një ngushëllim, një prehje për besimtarët. Madje kjo është edhe ofertë për njerëzit në përgjithësi, ashtu që kush si të doj, ka mundësi ta përjetoj edhe të përfitoj, ose jo prej saj, thotë Allah i madhruar, thumme në në gjillëdhine të kau, o në dheru dhalimine fiha gjithia, e pastaj, ne i shpëtojmë ata të cilët ishin të devotshëm, ndërsa i lëm zulumqarët në te, të në thotë në gjehenem, të gjunjezuar. Që të në thotë se edhe në këtë rast, edhe me rastin e kalimit për mbi gjehenem, njerëzit prapë ndahen dy kategori dhe kësaj ndarje në asnjë moment prej momenteve të ditës së gjykimit. Madje edhe në jetën e kësaj bote nuk mund të iket. Njerëzit janë besimtarë dhe mohues. Njerëzit janë të mirë dhe të këqinj. Njerëzit janë të ndershëm dhe të pandershëm. Dhe në këtë dualizëm funksionon bota dhe të këtill janë ata. Për këtë arsye edhe alternativat pastaj janë duale. Për këtë arsye ka xhennet dhe xhehenem, që të përfundoj njerëzit e mirë në xhennet dhe të përfundoj njerëzit e këqij në xhehenem, ndërsa kur është në pyetje sirati apo ura për mbi xhehenem, Allahu i madhruar thot thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathia, e pastaj ne i shpëtojmë ata të cilët ishin të kujdesshëm, ishin të ruajtur, ishin të devotshëm, ndërsa zullumçarët do t'i lëm në të gjunjëzuar. Me një fjalë, shpëtimi që përfitojnë prej ti besimtarët dhe njerëzit e devotshëm, më tepër se çdo gjë është mirësi e Allahut. Pra ajo është mirësi e Allahut më tepër se sa që është merit e tyre, ndërsa dështimi i mohuesve, dështimi i zullumqarve, është merit e tyre e jo se Allahu i ka bërë ata të dështojnë. Për këtë arsye thot, i shpëtojmë besimtarët, ndërsa thot i lëm që të dështojnë ata që ishin zullumqar, edhe i lëm që të jenë, do të thot, të qëndrojnë aty të gjunjëzuar. Pas besimit ton, bindjeve tona që i formojmë në zemrat tona dhe në mendjet tona të frymzuar për këtyre ajeteve, në praktik, reflektimi praktik i atyre bindjeve ka të bëjë me devotshmërinë tonë. Duke qenë se devotshmëria bëhet faktori kryesor dhe sebepi kryesor i shpëtimit ton, i shpëtimit të secilit njeri, derisa i kalon përmbi
për mbi xhehenem. Për çfarë arsye e them këtë? E them këtë duke u mbështetur në fjalën e Allahut fuqiplot që thotë: "Thumma nunajjilladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya", e pastaj ne i shpëtojmë ata të cilët ishin të devotshëm, ndërsa zullumçarët i lëm në te, do thotë në zjarr, të gjunjëzuar. Pra kuptohet edhe dihet mirëfilli se cila është formula e shpëtimit, cila është formula e suksesit në këtë rast. Dhe përderisa e kemi parasysh një gjë të tillë, do të ishte jo korrekte, do të ishte shpërfillje prej anës sonë që të mos investojmë në devotshmëri, që të mos mundohemi që jetën tonë ta organizojmë gjithnjë mbi baza të devotshmërisë. Allahu i madhruar thot gjithashtu në një vend tjetër në Kur'an, në surën e Zumer, në ajetin 61, o jenet gjillahu lëdhine të kau bime fazitihim, la e mesuhumu su u e lahum jahzenun, dhe Allahu i shpëton ata cilët ishin të devatëshëm, duke i shpërblyer ata nuk i prejk e keqja e as që do të pikëllohen. Mësimi tjetër, që e nxjerrim prej këtyre ajeteve është se zulumi, padrejtësia, mizoria, ka përfundim të keq. Dhe përfundimi i zulumit përveç tjerash nënkuptohet edhe prej ajeteve për cilat jemi duke folur, që Allahu i madhruar u kërcënohet zulumçarëve dhe i paralajmëron për përfundimin e keq që ata mund të kenë. Allahu thot pra: "Wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya", dhe zulumçarët i lëm në te, në zjarr të xhehenemit, të gjunjëzuar. Ndërkësë tek orët edukative nga jeta e pejgamberit alayhi salam, erdhi pjesa e dytë nga rëfimet mbi betejën e Hendekut që na i solli Hoxh Muhammed Dërmaku. Këtu ndër të tjera shu përmend edhe dialogu ndërmjet Aliut radiallahu anhu që bëri me një pabesimtar i cili i tha se për shkak që e kishte mik babajnë e Aliut nuk dëshiron të tavriste. Por mori një përgjigje mjaft interesante nga Aliu radiallahu anhu. Ta shohim. Pra munafikët dhe besimtarët e luhatshëm filluan që të shprehnin hezitimin e tyre për vazhdimin e luftës ose ballafaçimit, ndonse këtu nuk ishte luftë dhe mund ta themi që tani se aty nuk pat ballafaçim as pak të askujt me askënd, ndoshta si pjesë të ushtrive. E kemi fjalën vetëm një rast që përmendet se i pari i gatafanve, pra ishte një njeri shumë trim, i cili e kaloi me trimrin e ti, e kaloi Hendekun dhe arriti që të dal ka pala muslimanë dhe dëshiron balafaqim. Në të cilin balafaqim paracitet një trim jo shumë i njoftu ndështa për trimrin e ti dherë në atë ko, është fjala për Aliun radiallahu ta'ala anhu. Sa që i dërguari sallallahu alaihi wasallam heziton t'i jep leje Aliut që të del në dy luftim dhe të balafaqohet. Ai fillon që t'i thur edhe disa vargje, t'i thur edhe disa poezi duke e shpreh krenarin e ti, guximin e ti se a ka burra nga ju muslimanet muhajir dhe ensar që të me dalë për balë dhe unë të balafaqohëm. Aliu sërish kërkon një gjithë të tilë dhe më në fund i dërguari sallallahu aleyhi wasallam i kërkon leje, ndonë se i përmenë se dije se me kë ke punë. Ata bëjnë një dialog dhe thjesht kur kupton se Aliu është djali i Ebu Talibit, i thot: "O djalosh, unë nuk kam dëshirë që të ballafaqohem me ty sepse babin tënd e kam pas shok. Jemi njoftun mirë dhe si mik që kam pas nuk dëshiroj që unë ty ta derd xhakun." Dhe edhe me këtë mënyrë të bisedimit, ai shpreh prap e përsin sigur i thot se sigurisht se unë jam ai që ta derd xhakun ty. Ndërka që Aliu radiallahu ta'ala anhu thot: "Ti je ndoshta shok i babit tim, por je një mos besimtar që ke ardhë për ta luftu Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam dhe ne si musliman. Nëse ti nuk ke apetit që të luftosh me mu, ta kesh parasysh se unë kam shumë dëshirë të ta marrë jetën ty." Dhe i dërguari sallallahu aleyhi wasallam, kur sheh nga dishmërin e Aliut në këtë rast dhe japin një përkrahje, brohorisin pak Aliut dhe kështu ndodh ballafaçimi i tyre i drejtë për drejtë, e edhe pala tjetër, pra armikun atë rast
preket për këtyre fjalëve dhe fillon të ballafaqohet sa që i dërguari sallallahu alaihi wasallam për spa kohë informohet se u dërt gjak dhe Aliu ishte triumfus dhe ai trimi, ai luani i pjesës armike, pra ishte thjesht humbsi në atë rast dhe ishte i vdekur. I dërguari sallallahu alaihi wasallam në këtë pozicion bën edhe lutjet e tij që janë të njohshme. O Allah, shkatroj grupet. O Allah, bërë fuqinë e tyre që të jetë kundër njëri tjetrit. E kështu me radhë, përdor dhe mundohet që të përdor edhe një taktik tjetër. I dërguari sallallahu alaihi wasallam mendon që t'i bëjë një ofertë fisit Ghatafan, që vinte nga Nejdi. Duke ju thënë se nëse ju tërhiqeni, kështu do të mendonte se në fakt ofertën ende nuk e ka ekspozuar para tyre, por atë po e ekspozon para disa shokëve të tij. Dhe mendonte ti thoshte atyre se unë do t'ju jap bereqetet 1/3 e të gjitha të mirave, e sidomos hurmave të Medinës, që Medineja është e njohshme me këtë kultivim. Unë do t'ju jepsha atyre nëse ata do të tërhiqeshin. Dhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam mendon për këtë taktik që thjesht ta shpartallonte atë ushtri aleate dhe të ndante një pjesë të tyre. Sa'd ibn Muadhi i thot të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, kjo është vahi që të është shpallur ty, apo mendon se është mendim i yt i personal dhe është i qelluar. Përndryshe, sa i përket pasurisë tonë, nuk ke nevojë të na konsultosh sepse ajo është tashmë e ytja dhe ti vendos me për te si që ty ta mërmendja, si që ti e sheh të rrugës. Allahun duhet falenderu edhe për një ngjarje tjetër. Allahu i plotfuqishëm dërgoj një erë, e cila ishte erë e rënd e vështirë, dërgoj një temperatur të papërshtatshme. Allahu i plotfuqishëm e bëri të pamundur që pjesa armike të qëndrojë në ato kushte. Dhe kjo ishte ndihma e drejtë për drejtë e Allahut, që e qoj për ushtrin muslimane dhe në këtë mënyrë ata arritën që të mbeteshin të paprekur në shtëpitë e tyre, ndërka që pala armike filluan thjesht vetë pjestarët, vetë ushtria tyre të kërkon të shpërndarjen, sepse tashmë filluan edhe kuajt e tyre të dobësoheshin dhe thjesht nga era që i mori ata shpesh herbinin sikur të ngordhur në tokë dhe kërkuan të gjithë dhe u pajtuan që të gjithë që të tërhiqeshin. Në këtë mënyrë ndodhi ta quaj një fitore e re e muslimanve dhe ndodhi një humbje ose zbrapsje e një ushtrie me një përgaditje jashtëzakonisht të madhe, sepse ishte ushtri aleate, nuk ishte më tashmë vetëm ushtri e Mekasve, Kurejshitve, por ishte ushtri edhe e komunitetit të tjera, Ghatafanve, Qifutve dhe kështu më radhë, ata nuk arritën thjesht të kenë sukses në atë rast, të gjithë tërhiqen, të gjithë zbrapsen dhe thjesht ideja e hendekut, ndihma e Allahut dhe taktikat që u bën në atë luftë ishin shkaqe që Allahu i plotfuqishëm e ndihmoi edhe një herë ushtrinë muslimane, e forcoi atë dhe e bëri tashmë edhe më të fuqishme në mesin e vetë e muslimanëve, sepse tashmë u pa se thjesht ata dinë dhe duhet të qëndrojnë stoik edhe më tepër në pozicionet e tyre, në fenë e tyre, në përfaqësimin e islamit, sepse Allahu kështu ata po i ndihmonte në çdo cep, në çdo kohë dhe në çdo moment. Të premten në emisionin Zëri Arsyes trajtuam një temë tjetër dhe folëm për të drejtat e fëmijëve. Me ne në studio ishte Hoxh Fadil Musliu, i cili trajtoi së bashku këtë temë, ndërkaq pjesë e emisionit ishte edhe akademik Paezit Nushi, i cili ndër të tjerash u bëri thirrje institucioneve të Kosovës dhe gjithashtu prindërve që të investojnë sa më shumë në fëmijët e tyre në mënyrë që të sigurojnë një të ardhme dhe rini të ndritur. Të ndjekim përmbledhjen e këtij emisioni.
E para prej detyrave apo të drejtave të fëmijëve para se të vinë në këtë botë është që prindet e tij të krijojnë lidhje të ligjshme, lidhje legale, që fëmia i tyre të jetë fëmijë legal, e jo të jetë fëmijë ilegal. Apo që fëmia i tyre të mos rezultojë si pasoj e prostitucionit, a moralitetit, siç ndodhen kohën bashkohore, para se të martohen, para se të aliqsojnë lidhjen e tyre, vjen fëmija në jetë. E që në fakt, në aspektin shëriatik, kë fëmija është i paliqshëm. Kë fëmija do të thëtë, ka orë prej një lidhje të paliqshme. Andaj është e pa drejtë, ndaj fëmiju tonë, që të krijojmë lidhje të paliqshme. Të krijojmë, apo të kemi lidhje ilegale. Lidhjet tona do të thotë duhet të jenë të ligjshme në mënyrë që fëmia të vijë i ligjshëm në këtë botë. Do të ndalim këtu tek një detaj kur e përmendet nëse fëmiu vjen në këtë botë si pa ligjshëm. A mund të themi se kjo rezulton me martesë të zorshme nëse mund të themi në atë aspekt, për shkak se fëmiu ka ardhur dhe ata duhet të martohen tani patjetër. Po, jo ndoshta gjithherë është kjo, por shumë raste dim edhe shumë raste ka kur martesa është rezultat i ardhjes së fëmijut të paplanifikuar ose të padëshiruar. Ka ardhur fëmiu, atëherë djali apo edhe vajza në fakt obligohen në një mënyrë apo kanë një presion prej familjarëve, edhe një turp para shoqënisë, edhe çka të bëjnë tash e ligjsojnë lidhjen e tyre. Mirpo në këtë lidhje të tyre kryesisht viktimë është fëmiu, i cili ka ardhur thot prej një lidhje të paligjshme. Deformimet e mëdha që po bëhen në raportet familjare, në raportet mes prindërve, e që këto deformime, po këto deformime familjare, këto deformime prindore ushtrojnë ndikim të jashtëzakonshëm në zhvillimin e përgjithshëm të personalitetit të fëmis, nuk vun atë shumë i rrituri sa vun për i këtyre raporteve të këqija familjare, e sidomos për i dhunës familjare që sën është e pranishme dhe po merë ekspansion matë madhë në Kosovë për një ekspansionit dhunës familjare, as kush nuk pësën maket se sa që pësën fëmit tonë. Këto do të ishen disa mënimet përgjithshme të mijat, të cilat do të ishen në cenje me izbërthy dhe që ka, si me thonë, vende dhe ka emisionet posashme këtu, kur këto zbërthehen edhe në format posashme. Fjana bje, sjellet agresive të fëmijëve, ato nuk janë sjellet që lindin, ato janë sjellet që formohen. Në këtë pikpamje, mendoj fort se edhe sistemi i edukimit moral dhe fetar mund ndikoj pozitivisht spakut në zbutjen e sjelljeve agresive. Sot kemi fjala bje, nuk janë të pakta rastet e therrjes me thikë të nxënësve të moshës fëmijore në shkolla. Nuk janë të pakta përdorimi i armëve të zjarta nga ona e fëmijëve dhe nga ona e adoleshentëve, e që këto të regojnë se baza e formimit të karakterit të një fëmije dhe të respektimit të drejtave të tjetrit, ajo bazë ose nuk është zhvillu fare, ose është në një zhvillim nivellit shumë të ulët. Kur fëmija merë kohjen jo të duhur, apo kur fëmija nuk kryen obligimet që i ka karshi prindve, karshi familjes dhe karshi shkollimit të ti. Këto raste, prindi ka të drejtë që të marrë disa masa, po fillimisht duhet gjithmonë që përmes dialogut, përmes bisedes, përmes këshilës, nëse në këto raste nuk ka sukses, atëre prindit i lejohen disa raste të përdorë ndoshta dhe shkopin, po nuk është për ta
manifestuar dhunën ndaj fëmijut, por është një masë ndëshkuese apo korrektuese, ta themi më mirë, që do të ndikoj pozitivisht pastaj në të ardhmen. Përndryshe feja islame e ndalën dhunën ndaj kujdo që uftë ajo. E në radhë të parë është ndaj fëmijëve që janë ata më të dashurit tonë. Institucionet tona, si kurse edhe organet tona, jo vetë që nuk bëjnë shumë shka për këtë punë, por po vendoj se angazhimi i tyre është i pamjaftueshëm. Fëmijët nuk duhet lejuar që të formojnë shprehi që jetën e tyre ta kërkojnë me lëmosh edhe ta gjejnë në lëmosh. Njerëzit e rritur i kuptojnë këta. Mundohen t'ju afrojnë ndihmë, me siguri ju japin lëmosh. Ashtu po veproj edhe unë nga një herë për arsye dhimbësorisë madhe që po kam ndaj atyre fëmijëve, por kjo është detyrë e organeve shtetërore dhe e institucioneve shoqërore, sociale, që këtyre fëmijëve t'ju krijojnë kushte për të jetuar pa lëmosh. Që të këta fëmijë të bëhet çmos, që të mos zhvillohet shprehia e të jetuarit në mbështetje të lëmoshës, marrin nga të mëdhejt ose nga mjedisi që është i gatshëm t'ju ofrojnë ndihmë. Njëkohësisht edhe të rriturit që janë për ta është ma lehtë me ju afru ndihmë se sa më kërku prej organeve shtetërore që opshin të nivellit komunës, që opshin nivellit lagjës, që opshin nivellit fare fisnis, ose nivellit edhe matë lartë ose matë ulta. Prinderit dhe të rriturit kanë detyrë që nga këto organet kërkojnë mos lejimin e këtyre fëmijëve që në rrugë të kërkojnë zgjidhjet e problemeve jetësore dhe zgjidhjet e problemeve biologjike të lidhura sidomos me jetën e mirë të tyre. Të shtunën erdhi emisioni Koncepte Nënthjerrës, në të cilin Hoxhë Enis Rama trajtoi konceptin e diturisë. Një koncept që është shumë i rëndësishëm për të kuptuar drejt, nga se siç thotë Hoxha i nderuar, se vetëm me dituri të pastër e të drejtë arrihet suksesi. Ky koncept pritet të trajtohet edhe javën tjetër, pra me pjesën e tij të dytë, ku do të preken edhe pikat mjaft të rëndësishme të cilët nuk arritën që të përmbledhen të gjitha në emision. Tani pason përmbledhja emisionit Koncepte Nënthjerrës. Simbolika asaj që i ka thonë Allahu Azogjel të dërguarit sallallahu alaihi wasallam leza, nga se edhe vet i dërguar i ka thonë ma e nebi kariin, unë nuk jam që lezaj, qëfar të lezaj? Pasaj ka vazhduar, do të thotë se Allahu Gjellewala po të shpad në liber, apo të cilin ti do të dish të transmitash, të shpjegash, të prezentash, edhe pse para prakisht nuk e ditur me lezu. Dhe kjo është një pik që do të klasim avon, të këburimet e njëhuris që islami i prezentan. Qase sot ka shumë konflikte mes ideologjive dhe filozofive të ndryshme se çfarë realisht konsiderohet burim i informatave. Çfarë realisht është burim i njohurive. Është një konflikt i madh dhe në bazë të këtij konflikti pastaj shfaqen edhe konflikte të ndryshme në mes njerëzve. Andaj do ta përmend tek pika që e kam rezervuar për këtë çështje kur të flas për burimet e njohurisë, dallimet mes islamit dhe të tjerave. Sidoqoftë, në që se flasim për veqorit e diturisë në islam, se thash, duhet mi kalu shumë stacione më u kysh drejt në tem, apo përshka këse vlera diturisë e dietarve, gjitha këtu e në tema me rëndësi, por të konceptet duhet të anashkaluan, duhet të kalim drejt në thelb, se po flasim për koncept, andë kër flasim për koncept, duhet të temi diçka që të tjerët nuk e kanë thonë, e që nejmi të veçan nga të tjerët në këtë pik. Prandaj, të tjerët kër flasim për rëndësin e diturisë, flasim për shembull e ndërlidhen me gjëra të ndryshme. Për shembull e ndërlidhen diturinë me aspektin material. Do të nuk ke mundësi të punësohesh, nuk ke mundësi që të zhvillohesh, nuk ke mundësi që të integrohesh në shoqëri përse me dituri. Kjo duket se është më shpeshta
Më shpeshta, po. Dhe kjo është një shpjegim materialist, apo për vlerën e diturisë. Disa e shpjegojnë për shembull diturinë si një mundësi për autoritet, të përshtirje të pushtetit. Apo, që si i dishëm, do të jesh i pushtetshëm i të padishmit, dhe ata do të jenë në shërbimin tënd, dhe ti do të tashish një autoritet i pushtetshëm e kështu me radhë. Andaj, mos thitash në detajet e kësaj, por dua të them se sot njerëzit e ndërlidhin ngusht diturin me ato që ka e synojnë dhe mundohen që ta motivojnë kërkimin e diturisë me motive të ndryshme. Islami që e bën këtë? Islami e bën për nësë mënyrëve tira, dëllën për tira. E para, dituria në islam kërkohet për çfarë arsye? Për t'ja siguru njeriut një bartje të mirëfill të përgjësis që Allah e ka ngarku me te. Avancimit në dije e shpëllon përgjësim tem që kam për Allah për këtë dije. Dhe avancimim në këtë dije e shpëllon përgjësim tënde që ki të ka Allah për dijen që më duke marë. E kështu mënyrë, në mënyrë reciproke. Andaj në këtë reciprocitet nuk dzën vend gjelozia, as urrejtja, apo për përkundrazi, një lloj gara e mirëfillt pozitive që të nxjerrë në shesh kuadra që do ta shtyjnë këtë popull përpara me dije, jo me njëfsi, apo jo me intervenca, jo me familiarizëm, por me dije të mirëfillt, me standarde korrekte për të ecë përpara. Për këtë arsye po them se kjo pikë që folën për të se pikana stimulohemi. Shikoj sa herë timna. Dikush ngjitet shumë vonë për të stimuluar. Dhe stimulim i zbehtë i dob që nuk prodhon. Në shumicën e rasteve, njerëz që janë të gatshëm me sakrifiku pasaj për dijen. A pse dikush ka mundësi më dhon, po e ata në perëndim, ka çfarë stimulon? Ne e dim se në kohrat e errta për shembull, kur është luftu dija, sa ka qenë stimulim kjo. Ata që janë stimulu, për shembull sikur se Galileu e të tjerët që janë stimulu dhe janë motivu për të ecë përpara në dije. Për kundër pengesave dhe sfidave që u ka vendos kisha në atë ko, prej ka e ka marrë stimulimin, e kanë marrë pej shkollave të muslimanve në Endelos. Atje kanë mësu, atje kanë marrë bazë dhe para, atje kanë pa realisht vlerën e dijes, dhe atje të frimëzuar nga jo frym e dituris, nga i zhvillimi madhë shkencor që e kanë gëzu musliman Endelosit, kanë arë të frimëzuar dhe pastaj kanë esë të pa gjunzuar. Kjo për kuart e erta, dhe kjo është e dëshmuar historikisht. Nërë sot, po, përëndimi e ka pa, dhe ka vrejt, se investimin njërt e dishëm është investimi më i mirë i mundshëm. Prandaj, shikoj rrugat e arsimtarë dhe profesorën në përëndim sajan, shikoj benvizionin që i kanë, mundësit për të zhvillu, sa laboratori, gjithë universitet, dhe pas e gjithë të tim ka laboratore, dhe mjetët të mjaftushën për të zhvillu aktivitetin e lamisë e ti. Kjo është investim me miliarda që bëhet në këtë drejtim. Thëmë tashmë kërë ke fillu më u falë, tashmë nuk je vetja e jote që ka qenë maherët, por tashmë ti je përgjegjës për një kolektivitet të tërë, një dështim i jote do të miret për bazë për ti dekurajuar edhe të tire se do të dështojnë një gjashëm si kjo. Nuk guxëm një asë një rëthanë, tu e japim material të tjerve se namazin na pengon nga shkenca. Nuk po them se duhet të luftojmë për një reklam të kësa natyre. S'kem nëjë për reklama, ne e bëjmë për një të Allahot azogjel. Por duhet të kuptojmë përgjësin sa është për te jasaj që është individuale. Nuk ka mundësi drilën as kush me zgjatë dhuna e ti për gjithmonë. Shikoj diktatorët e vendit ndryshme. Kan pas në dorën e tyre edhe mediumet të çdo send dhe kanë luftuar një koncept saktum. Po nëse ka qenë ai koncept i drejtë dhe ai është munduar me shpallë të padrejtë, se është e vërtetë, ka zgjat një kohë, por megjithatë pushteti i tij është rënë. S'ka çare para, ka se ligj i Allahut është që të fiton e drejta. Çfarë do qoftë ajo, por do të fiton e drejta. Andaj e drejtë e jona është që duke mos shkelur parimet fetare të shkollohemi. Po na cenohet, nuk prish punë, ne do të vazhdojmë.
me këmbgulen tonë, me kërkesat tona, do të përdorim të gjitha metodat dhe rrugët legjitime, njerëzore, të arsyeshme që feja na i lejon për ta garantuar të drejtën tonë. Mi po, a do të zgjohet gjithmonë kjo? Jo. Nesër do të dalësh ti, profesor doktore, ti profesor doktore, ti tjetër, apo? Dhe nuk do të ketë mundësi më të mbyllen të gjitha këto goja. Po, do të organizojmë seminare, tribunat e lëllëshme, ku në qofë se vendi ytë nuk të qmanë, është dëshmu se përëndimi e qmanë dijen. Ndërsa, një orë më parë pa të trastin të ndisht një emisionin Bukurit e Feson. Në këtë emision, Hoxhë Ismail Bardhoshi ka folur për të drejtat në islam. Ai tha se njeriu i ka të garantuara të gjitha të drejtat nga Allahu i Madhërisëm, edhe këto të drejta erdhen nëpërmjet Kuranit, pra për të ndriçuar rrugën e atyre që e ndjekin, e ata që ndjekin këtë rrugë janë besimtarët e devotshëm. Normat e shariatit përfshin besimin, moralin dhe ritualet fetare dhe së fundi përfshin edhe marrëdhënien ndërnjerëzore. Të gjitha këto i trajton Kurani, i trajton dhe Suneti të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kalojmë në çështje tjetër e cila ka të bëjë me shariatin ton, me madhështinë, me bukurinë e shariatit ton. Shariati ynë ka mbrojtë edhe të drejtat, ka trajtuar edhe të drejtat. Nëse në kohën tonë flitet për të drejtat, nëse në kohën tonë janë themeluar mjaft shoqata të cilat trajtojnë kryesisht të drejtat e njeriut, por edhe të drejtat e qenieve të tjera, Kurani Madhërisëm i ka trajtuar të drejtat që prej para 14 shekujsh në formën më të bukur, më madhështore, më të shkëlqyeshme, më të mrekullueshme, duke mbrojtur të drejtën e atyre të cilve kanë të drejta. Dhe duke eliminuar padrejtësinë, duke i dhënë gjithë secilit atë që i takon. Në kohën tonë trumbetohet me të madhe çështja e të drejtave të njeriu, të drejtat e gruas, të drejtat e fëmijës, të drejtat e individit në shoqëri, e drejta e çdo njeriu për të ngrënë, për të pirë, për të jetuar, për lirinë e fjalës, ushtrimit të ritualeve fetare e kështu me radhë. Por faktikisht shumë prej këtyre sloganeve apo prej këtyre artikulimeve në praktik nuk gjejnë zbatim. Përveç që ato kanë mjaft meta, kanë mjaft mangësi, sepse ndoshta ndonjëherë mund të mendohet si e drejtë diçka që nuk është e drejtë, mund të artikulohet dhe mund të përhapet si e drejtë diçka e cila faktikisht nuk është e drejtë. Dhe nga ana tjetër mundet që diçka të jetë e drejtë, por për shkak të babësisë, për shkak korrupsionit, për shkak të interesave të ngushta të cilat kanë ata që mbrojnë të drejtat apo që synojnë të japin njerëzve të drejtat e tyre, pra shumë njerëz nuk arrinë që t'i marrin këto të drejta. Të adhurojmë Zotin subhanahu wa taala duke kryer 5 namazet, duke agjëruar muajin e Ramazanit, duke dhënë zekatin e pasurisë, duke kryer haxhin në Mekë, duke respektuar prindrit, duke ruajtur lidhjet farefisnore, duke ruajtur nderin, duke ruajtur dhe forcuar sjelljen dhe moralin në lartë, e të tjerë. Atëherë këto janë të drejtat e krijuesit tonë. E drejta e krijuesit tonë qëndron mbi çdo të drejtë tjetër. Dhe natyrisht që njëri i cili nuk respekton të drejtën e krijuesit, nuk ka se si të respektojë edhe të drejtat e të tjerëve. Respektimi të drejtave të krijuesit do të çojë edhe në respektimin e të drejtave të tjerëve. Dhe mos respektimi të drejtës së krijuesit bën që raportet e njerëzit me të tjerët mos jenë në rregull. Ndaj feja islame, të trajtimin e të drejtave i fillon me trajtimin e të drejtës së Zotit subhanahu wa taala. Dhe çdo lloj artikulimi të drejtave, pa vënë në qendër të drejtën e krijuesit subhanahu wa taala, në themel, në thelb është i shtrembër, është i padrejtë dhe do të prodhojë padyshim deformime. Pastaj njeriu, pas të drejtës së Zotit, ka dhe detyrim ndaj vetvetes. Njeriu duhet të njohë dhe të drejtën e vetes vet.
Mbase kjo është e çuditshme, si mundet që njeriu të mos njohë të drejtën e vetes së vet, ose si mundet që njeriu të mos kryej detyrat që ka kësht i vetvetes. Zoti na ka krijuar. Dhe Zoti na ka bërë edhe disa detyra apo disa gjëra të pëlqyeshme, të cilat ne duhet i bëjmë për vetet tona. Siç është për shembull kujdesi për shëndetin, për ushqimin e trupit. Kjo është një detyrë që e kemi për vetet tona. Veçoria e parë e ligjit të shariatit është fakti që ky është ligj hyjnor. Burimi i tij është Allahu i lartësuar. Ky ligj nuk është produkt i mendjes njerëzore. Nuk është rezultati traditave, zakoneve të njerëzve, por është ligj hyjnor, është ligj i shpallur nga Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar e shpalli këtë ligj për rregullimin e raportit njeriut me krijuesin, me vetë Allahun e lartësuar, dhe për rregullimin e marrëdhënieve të njerëzve me njëri tjetrin, por dhe për rregullimin e raportit njeriut me krijesat e tjera. Ata të cilët vënë ligje në kundërshtim me ligjet të fesë islame, faktikisht bëjnë shpifje të madhe ndaj Zotit. I kundërvijnë Allahut e lartësuar. Rivalizojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu i lartësuar thot në Kur'an, inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Thot ju adhroni në vend të Allahut të lartësuar idhujt dhe ju sajoni gënjeshtra e shpifje. Dhe padyshim që sajimi i ligjeve të cilat bien ndesh me ligjet e fesë islame është gënjeshtër, është shpifje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndaj Kur'ani e quan vendosjen e ligjeve në kundërshtim me ligjet e fesë islame fenomen idhujtarie. Dhe në qoftë se njeriu vendos ligjen kundërshtim me ligjet e fesë islame, apo beson se ka të drejtë që të vendos ligjen kundërshtim me ligjet e fesë islame me ligjet hyjnore të shpallura nga Allahu i lartësuar, ai ka hynizuar veten e tij. E ka bërë veten rival ndaj Allahut të lartësuar. E ky është krimi më i madh. Ky është gjunahi më i madh. Dhe miqtë të nderuar, me këtë përmbledhje ne arritëm kështu në fund të kolazhit javor, me shpresë që ju mbetet të kënaqur me tërë këtë përmbledhje. Mos harroni se ju mund të na shikoni edhe nëpërmjet adresës son elektronike në www.qsaviskas.com, dhe jo vetëm kaq, ju mund të shikoni të gjitha emisionet të realizuara dhe të transmetuara në PIS TV. Me shpresë se mbetet të kënaqur deri në takimin e radhës. Selam aleikum dhe mirëmbëjtje. Thank you.